Përdorimi për një kohë të gjatë i kufjeve me muzikë apo edhe i videolojrave mund të çojë në dëmtim të dëgjimit të fëmijëve. Mjekët otorinolaringolog thonë se çdo ditë në poliklinika kanë pacient me problematika të dëgjimit. Edhe tek ne vijnë në përditshmërinë tonë prindër që shoqërojnë fëmijë të cilët përdorin muzikë me zë të lartë. Kemi pasur raste, rastet nuk janë të shumta, rastet janë të pakta, por megjithatë kemi pasur raste kur tek fëmijët, tek të rinjtë, tek adoleshentët kemi pasur një dëmtim të nervit të dëgjimit të nivelit mesatar, pra të lehtë në mesatar. Ekspertët e shëndetësisë besojnë se dhe zhurma e moderuar që vjen nga kufjet për një periudhë të gjatë kohore mund të ndikojë në dëmtimin e dëgjimit, pra nuk ka të bëjë vetëm me zhurmën e madhe, por edhe për sa kohë jemi të ekspozuar ndaj zërit. Përveç se jep një dëmtim të nervit të dëgjimit, i cili mund të jetë një dëmtim kronik, pra në qoftë se ky përdorim i muzikës me volumin e lartë, mbi 75 decibel deri në 100 decibel, përdoret për një kohë të gjatë mbi 3-4 muaj, atëherë krijohen probleme kronike me nervin e dëgjimit dhe dëmtimi mund të jetë edhe i parikthyeshëm. Sipas ekspertëve, niveli i zhurmës që na lejohet të ekspozohemi është 85 decibel dhe jo më shumë se 8 orë në ditë.